Fetusi u fut në qarqaf dhe pastaj në lavatriçe. Rasti tronditës në Pejë. Në gjykatën themelore të Pejës, sot u mbajt seanca fillestare në rastin e jashtëzakonshëm që ndodhi në dhjetor të vitit 2022, kur një foshnjë e pajetë u fut në lavatriçe. Të pandehurit ginekologu S.I dhe infermierja E.A janë paraqitur në seancë pa mbrojtës ligjor. Të dy janë deklaruar si të pafajshëm. Sipas aktakuzës së ngritur me 12 dhjetor të vitit të kaluar, dy të pandehurit janë ngarkuar me veprën penale, dëmtimi varrezave apo kufomave. Nëna e fetusit kishte deklaruar se nuk e ka parë trupin e pajetë pas lindjes, duke thënë se nga nëna e saj mori informacionin se trupi ishte mbështjellur me qarqaf të bardhë në shenja normale, por pa shenja jete. Nëna ime më ka treguar se pasi ka parë beben E.A e ka mbështjellë sërish, por jo në formë të rregullt siç mbështjellen foshnjat zakonisht, por e ka mbuluar të tërën sa ka qenë e vështirë të dihej nëse ka diçka brenda qarqafit ose jo. Për këto, unë u njoftova ditën e nesërme në mëngjes, pasi është kryer vizita mjekësore ku unë kam kërkuar me ditë a kam parë dikush fëmijën tim. E di se atë ditë rreth orës 10 ka pasur të vijë burri im që ta marrë trupin e bebes me qëllim që të përfundojë ceremoninë e varrimit sipas traditave. Nuk kam kërkuar nga stafi që të më tregoj trupin e foshnjës edhe pse kisha pasur dëshirë ta shoh, ka deklaruar mes të tjerash e ama e fetusit. Nga ana tjetër, babai i fetusit në deklarimin e tij tha se ishte përgatitur për ceremoninë martore dhe kishte hapur varrimin për fëmijën e tij të vdekur, pa qenë në dieni se trupi që kishte lindur pa shenja jete ishte funtur në lavatriçe si pasojë e pakujdesisë. Pasi njoftova mikun tim, unë shkova së bashku me të në repartin ginekologjik që të interesohemi për tërheqjen e trupit të foshnjës dhe aty gjeta policinë, motrat medicinale dhe kuptova se diçka nuk është në rregull. Aty për aty dhe miku më njoftoi se trupi i foshnjës është gjetur në lavatriçe së bashku me qarqafët. Para prokurorisë u ftuan dëshmitarët për deklarim, përfshirë edhe pastruesin, i cili deklaroi se punën e nisi si zakonisht, duke shkuar në dhomën obstetrike rreth orës 7:15 minuta për të marrë kontenjerin me rroba të papastërta. Pastruesi F.Z deklaroi përpara prokurorisë se rrobat e papastra i ka zbrazur në lajtore, ku kanë qenë prezent edhe një person që ka parë qarqafët, teksa ai ka marrë rrobat e pastra për t'i kthyer në repart. Të pandehurve është dhënë afati kohor prej 30 ditësh për të kundërshtuar provat e paraqitura në aktakuzën me të cilën janë ngarkuar.